Që është kjo plash nënën? S'kom kojt kur ka dek t'u poki, garan kom me kojt kur ka me dek katili. E fort, a? Që është erdi që ke ide, bre? Ideja ka ardhë shumë e thjesht, jo më rrit me kom të katilit, se s'kom pas qam me ngu, se anglisht s'kom ngu ma para. Që ka të më thonë s'kom pas qam me ngu? A s'kom ngu në rrë Jo, faktikisht kom ngu normal, po në qatë koha kon që katili vetëmi që ka pru revolucion, dyqysh, e ka ndru theksin se mos i shko nej, edhe e nore, edhe pak do tjerë që su bujton që tash, na hala dhe kishim rebovat Shqip, bëm kësho letrash që si me thonë, jom kon... Kam qenë, jo jam kon, kam qenë, po. Kam qenë ati të shpia. Po, edhe, që ashtu, jam rritë gati me... Po, Tupac i kur ka vdek, a edin? 96-ën, kom bo gabim me një intervistë, Po ka dek 96-ën 2 vjetë mas meje, unë e kom rritë 94-ën. Ti ke linë 94-ën, a i ka vdek 96-ën në 13-7 orë. Se di bashkë datën sakt. Dhe më dhe muzikën ati shtu se ke ngu u forë. Jo, muzikën e Tupacit e kom ngu, po nuk kom ditë, që në thonë, nuk kom ditë... Historinë ati, muzikën ati... Jo, faktikisht historinë e kom lexu, po si me thonë atë rukëtimin që e ka pas, si person që a konë, se kom njohë që ashto, vesh normal, muzika tja kena një, Tupac jo legend bëtrish, po Katili jo legend për mu. Shqiptaris. Shqiptaris, edhe... Psa legenda Katili është ta? Po është se... E kush është i dyti mas legend? I dyti... Se jeri paqë, ndoni si va, edhe për juve Katili dashni shumë ka.